Faleminderit tjerë për intervjisen. Kuptoj që është një knajsi për mu që arri që të këthejmë në detyrin ti me të kryetari dy klasa apelit Shkodër. Një satisfakcion i po, por duke pas parasysh se jam i pari që nga magistratet pra që konfirmohem detyrë nga kolegji i posashim i apelimit. Me këtë rast, une nuk do reshti të përmendur ndihmën që më kanë dhënë në qytetarët e mi në përmjet në nëshkrimit të një peticioni që une kam paraqit pranë kolegjit të apelimit dhe të cilët kundërshtohet konkluzioni i komisionit pavar të kualifikimit se unë kam se nuk ishe se nuk besimin e publikut të sistemi drejtësisë. Ishin rrëdhë 6.224 shtetas të cilët me mështeten me peticionin e tyre. Pavarësisht se kolegji i posaqem i apelimit nuk e futin rrëthin e provëve, por unë jem kam binin që ai peticion ka bëha punin e vetë në mështetje të një vendimi të pavarshëm për mua. Jam energjeshëm për punën e madhe që kam para, por shpresoj që ky pushim që unë kam bërë prej 16 muajsh do të më motivoj që unë mos shok më orare punët, punoj më sa më shumë në gjykatën e apelit Shkodër. Aktualisht janë 3 gjyqtar plus 1 gjyqtar i komanduar për një vit, janë 4, dhe me rikthimin tim në detyrë bëhemi 5 gjyqtar. Puna parë që do bëhet hanën, unë do i kërkoj këshillit lartë gjyqësor që të bëjë të mundur delegimin edhe një gjyqtari tjetër që të mundësohet formimi i dy trupave gjykus në gjykatën e apelit Shkodër, gjithmonë me qëllimin për të shërbyer sa më mirë, sa të jetë mujtur komunitetit të këtij qyteti dhe me gjerë gjithëveriut të Shqipërisë. Vetingun vetë ka sjell pasojat të pa parashikume nga ana e ligjvendësit dhe atyre që në fakt edhe unë kam qenë dikur pjesë e një grupi think tank për përpilimin e draft ligjeve të reformës, por nuk u mendonte se do të ishte në këtë nivele shkarkimi i gjyqtarëve. Dhe pasojat janë të dukshme, kanë me gjykatat e apelit me një ose dy trupa gjykues më tepër, janë, pra, unë nuk jam akoma i ajrënuar me numrin e dosjeve që janë në gjykatën e apelit Shkodër, por është një numër i konsiderueshëm. Nëse para 16 muajsh kur ne jam shkarkuar kozgjatja e gjykimeve në gjykatën e apelit variohet nga një vit në një vit e gjysëm, tani kam përshtypjen që ka shkuar deri në 2 vjet, por kjo na obligon që të punojmë sa më shumë të jetë mujtun, dhe gjithmonë duke pas parasysh se jemi një periudhë pandemie që edhe ajo ka mund të ketë efektet e veta. Unë nuk kam ndërru asnjëherë qëndrim, pavarësisht se unë kam mësuar në atë formë që tashmë është e qartë, por unë vetingun, pra reformën e drejtësi e kam mbështetur vazhdimisht dhe do të vazhdoj ta mbështes. Dhe mbështetja ime konsiston në rritjen e sasisë së punës që më mujtë me kompensu këto mangësi që janë.